I më rikthyer po ndiqni Euronews Now, do të flasim mbi zhvillimet më të fundit në Partinë e Lirisë në datë 27 prill, duket se do të zhvillohet konventa e Partisë së Lirisë. Gjatë këtyre ditëve në fakt është folur pafund për atë që ka ndodhur brenda Partisë së Lirisë. Për të diskutuar në lidhje me këto, çfarë pritet nga konventa e 27 prillit, do të kemi komunikim të drejtë për drejtë me zotin Agim Nezho. Zotin Nezho, kënaqësi si gjithmonë. Faleminderit për kohën. Kënaqësia ime e lirë. E nisim nga konventa apo nga zhvillimet më të fundit në Partinë e Lirisë? Këtu i referohem, le të themi, konfliktit midis zonjës Kryemalli dhe zotit Meta, të cilat kanë tërhequr jo pak vëmendjen e mediave. Çfarë ka ndodhur konkretisht përpara se të kalojmë te konventa e 27 prillit? Nuk ka ndodhur asnjë gjë, ne po përgatisim një konvent të rëndësishme, për momentet tepër të rëndësishme që po kalon demokracia shqiptare. Jemi para një realiteti të pamohushëm që po e shikojnë gjithë shqiptarët, të një korrupsioni të jashtëzakonshëm galopant që ka kapur shtetin, kapjen e institucioneve të shtetit, mungesën e funksionimit dhe balancës së pushteteve në Shqipëri. Prandaj, Partia e Lirisë merr pjesën e saj të përgjegjësisë duke mbajtur në këtë konvent për arsye që të jetë një konvent e riorganizimit, të fuqizimit të strukturave të Partisë Lirisë, për fuqizimin e rolit të saj në opozitën e bashkuar dhe sigurisht për t'i dhënë një zgjidhje që të gjithë njerëzit e kërkojnë. Ajo që bën dhe duket në sytë tuaj, për t'ju përgjigjur pyetjes tuaj të dytë që ka një konflikt, nuk janë gjë tjetër vese reflektimet e ankesave të popullit që e shikojnë vërtet Partinë e Lirisë si një forcë të rëndësishme opozitare, por edhe me një problematikë që ka kapur nga e kaluara, siç ka qenë cilësit klienteliste, favorizimin. Prandaj për të gjitha këto, vetë lideri i partisë ka bërë një referendum brenda partisë për të mohuar këto gjëra, për të hapur partinë ndaj të gjithë formacioneve jashtë ideologjive, si nga e majtë ashtu dhe nga e djathta, dhe për të përkrahur një program tepër efektiv, një program konkret të 5 prioriteteve kryesore që Partia e Lirisë për herë të parë po e jepë si një alternativë që mund të preket nga të gjithë populli shqiptar për ato gjëra që i dhëmbin më shumë atij, si çështja e rritjes pensioneve, si që është kryesorja shpopullimi i Shqipërisë, që nuk ka familje që nuk e vuan që fëmijët e tyre po sot po dergjen atë dhe tuaj dhe po luftojnë me bukën e gojës dhe për të mbajtur prindrit e tyre në Shqipëri, për pensionistët që nuk blejnë dot ilaçet, dhe kështu me radhë. Janë gjithë këto fenomene për cilat ne japim një zgjidhje konkrete, të prekshme, dhe ju themi, më falë, duke mbyllur, dhe ju themi shqiptarve, nuk ka kohë. Ja kush është alternativa, ja kush është gjendja e mjerueshme që ka arritur Shqipëria duke i mohuar dhe demokracinë, ja kush është edhe zgjidhja e menjëhershme që ne do të bëjmë në disa plane për të qenë ato problematikat për cilat juve ju janë më të prekshme për ju. Po, në fakt nuk doja t'ju ndërprisja, do të flasim edhe pak më pas për sa i përket asaj që ka shprehur zoti Meta. Shqipëria 4 milion plus nëse Partia e Lirisë do të ketë rotacion politike dhe do të vi në pushtet. Po, për të ndalur tek zhvillimet më të fundit, zoti Meta flet për nepotizëm, për kraje krajinore, për mos meritokraci, për gjitha këto. Mos ndoshta është pak se i vonuar ky qëndrim i zotit Meta? Asnjëherë nuk i e vonë kur kërkon që të bësh demokratizimin e partisë. Kjo është një lëvizje për të treguar që nga ana tjetër kemi një fillimin e një regjimi putinesk, një diktatur në miniatur e cila shumë shpejt do të tregoj edhe krahët e fuqishëm të saj, si që është majoranca e kryeministrit Rama, dhe si e tillë të gjitha fenomenet negative që pengojnë demokracinë janë të evidentushme në radhë të parë, të prekshme, dhe kjo tregon që ne reflektojmë ndaj atyre sensibiliteteve që opinioni publik shikon në individ saktuar, në parti, si që është partia jonë, dhe këto reflektojnë. E bëri shumë mirë Partia Demokratike e doktor Berishës, kur
kërkoi që të fuste një element tepër të rëndësishëm të demokracisë.